pse ta çojmë dëm dhimbjen? Pse ta çojmë dëm pikëllimin? Pse ta çojmë dëm lëndimin? Nëse nuk rritem përmes lëndimit, dhimbjes, pikëllimit dhe shkënjimit tim, nëse nuk rritem përmes tyre, atëherë ato çojnë dëm dhe un kam vuajtur e nuk kam fituar asgjë. Çdo gjë që ndodh është një mundësi për mua që të mësoj diçka. Katër dekada më parë, ne filluam shërbesën prekja për t'i drejtuar njerëzit në mbar botën në një marrëdhënie më të thellë me Jezus Krishtin. Për gjatë viteve, ne kemi parë madhështinë e Perëndisë, dashurinë dhe bekimin e tij në mënyrë aq të mahnitshme, sa duam që të gjithë ta njohin atë. Ndaj le të hapim fjalën e Perëndisë dhe ta kërkojmë atë së bashku. Sot në programin prekja ju ftojmë të ndiqni, kur nuk kuptojmë pse. Kur unë e gjej veten duke kaluar një situatë të vështirë në jetë, gjithnjë mendoj këtë këngë të vjetër të Ungjillit, ajo thotë: errësirë munduese nga çdo anë, dhe unë nuk e kuptoj të gjitha rrugët si Perëndia do të më drejtojë në tokën e tij të premtuar. Por ai do të më drejtojë me sytë e tij, dhe unë do ta ndjek derisa të vdes, dhe shumë shpejt do ta kuptoj më tepër. Shumë shpejt kur të vi mëngjesi, kur shenjtorët janë mbledhur në shtëpi, ne do të tregojmë historinë se si fituam. Dhe shumë shpejt ne do të kuptojmë më tepër. Kur mendoj për këtë dhe mendoj për sprovat dhe vështirësitë me të cilat përballemi në jetë, të gjithë kemi qëndrime të ndryshme ndaj tyre kur na ndodhin këto gjëra. Ndonjëherë njerëzit zemrohen shumë me Perëndin. Dhe ndonjëherë njerëzit fillojnë të gëzohen sepse ata e dinë që Perëndia është duke bërë diçka shumë të veçantë në jetën e tyre. Në fakt, ajo që dua të flas në këtë mesazh është kjo. Po atëherë kur ne nuk kuptojmë pse? Po atëherë kur ne nuk e kuptojmë pse? Dhe Perëndia jo gjithmonë na e shpjegon pse. Dhe kjo është shumë e qartë për shembull që ne nuk e kuptojmë dot. Dhe njerëzit reagojnë në mënyra të ndryshme. Dhe shpeshherë ne duam të dim pse. Tani Perëndia e di pse, por ndonjëherë ai nuk do të na e tregojë arsyen. Sepse ne as nuk mund ta kuptojmë, sepse dëgjoni këtu. Perspektiva e tij është totale, ai e kupton të kaluarën, të tashmen, dhe të ardhmen dhe pse ndodhin gjërat saktësisht. Ne kemi një pikpamje të limituar dhe ndonjëherë qëndrimi ynë ndaj Perëndisë nuk është i duhur. Qëndrimi ndaj situatës sonë nuk është i duhur dhe Perëndia kupton çdo aspekt të veçantë të asaj që po ndodh në jetën tonë. Dhe ndërsa është një mister për ne, nuk ka asnjë mister për Perëndinë. Ai e di saktësisht pse i lejon disa gjëra që të ndodhin. Ai e di që ne nuk do të jemi kurrë në gjendje që ta kuptojmë, por kjo nuk e pengon atë që të mos i lejojë të ndodhin. Zoti është Perëndia i dashurisë, drejtësisë, mëshirës, mirësisë dhe dashamirësisë. Ndaj sa herë që ai lejon diçka në jetën tonë, ne duhet të mësojmë të reagojmë në mënyrën e duhur. Dhe ndonjëherë nuk është e lehtë, por ndonjëherë është e lehtë. Por ja disa vargje që duhet t'i ndaj me ju. Një tek Isaia kapitulli 55. Te ju e dini këtë nuk ka dyshim. Dhe më pas kemi pasazhin tek vajtimet, por i pari është kapitulli 55. Shikoni në vargun 8. Duke qenë se mendimet e mia nuk janë mendimet tuaja, po mi çfarë do thotë kjo? Ai thotë tani dhe as rrugët tuaja nuk janë rrugët e mia, ashtu si qiejtë janë më të lartë se toka, kështu rrugët e mia janë më të larta se tuaja dhe mendimet e mia më të larta se tuaja. Dhe kjo është siguria që mia, që disa gjëra nuk do t'i kuptoj kurrë. Sepse ai thot se rrugët e tij janë më të larta se tonat, mendimet e tij janë më të larta se tonat, që do të thotë se ato shkojnë për te të kuptuarit ton. Dhe disa gjëra nuk do të arrijmë dot kurrë t'i kuptojmë në këtë jetë. Dhe unë mendoj për nënën time për shembull, kur ajo kishte mendoj parafërsisht moshën time. Mbaj mend që më ka thënë ajo më fliste gjithmonë për babain tim, kur unë isha 9 muajsh dhe ja se çfarë më thoshte ajo, ajo thoshte: "A e di, asnjëherë nuk kam mundur ta kuptoj pse Perëndia e mori Charlie. Unë isha vetëm 9 muajsh. Kishin kaluar shumë vite dhe ajo nuk e kishte kuptuar. Dhe madje u përpoqa në mënyrë të arsyeshme dhe me dashuri të thosha: "Nën, e po nuk pati ndonjë ndikim ajo që unë thash." Dhe unë aty fillova të kuptoja rrugët e mia janë më të larta se rrugët tuaja dhe mendimet e mia më të larta se tuaja. Ju nuk do ta kuptoni dhe askush nuk do të mund t'ju a shpjegoj. Ndaj në fund hoqja dorë dhe thash: "Mirë Zot, do të lë ty të merresh me këtë." Por në fakt është edhe një varg tjetër te vajtimet kapitulli 3. Dëgjoni.
është hiri i Zotit që nuk kemi shkatruar plotësisht. Dëgjoni këtë, hiri i Zotit që nuk kemi shkatruar plotësisht. Që do të thotë se kur kaloj vështirësi, mundim dhe dhimbje, hiri është ende aty, nuk mbaron plotësisht. Dhe ai thotë sepse mëshirat e tij nuk janë mbaruar plotësisht, sepse ato për të rriten çdo mëngjes. Dëgjojeni këtë. Për të rriten çdo mëngjes. E madhe është besnikëria jote, domethënë, mirësia e Perëndis, dashuria dhe mëshira e tij nuk shterojnë kurrë në fund të ditës së parë. Do me thënë që janë të reja çdo mëngjes. Ndaj mendoni për këtë. Kur ju zgjoheni çdo mëngjes, shkrimi thotë se dashamirësia e Perëndis është me ju gjithë ditët, nuk shteron kurrë. Mëshirat e tij nuk mbarojnë plotësisht. Pra, çështja nuk është nëse unë dhe ju e kuptojmë këtë. Çështja është, a jam i gatshëm të shoh gjërat sipas Perëndis, apo mos ndoshta unë do të këmbgul që të më dalej mia. Ndaj, duhet të hapni Biblat nëse mundeni tek e para Pietrit. Dhe Pietri po i shkruan të krishterëve që po kalojnë vështirësi, mundime dhe dhimbje dhe ai arrin në vargun 6 nga kapitulli 5. Dëgjojeni këtë. Për uluni pra në dorën e pushtetshme të Perëndis, që ai t'ju lartësoj në kohën e dur, duke hedhur gjithë merakun tuaj mbi të, sepse ai kujdeset për ju. Jeni të kthjellët, vigjiloni, sepse kundështari juaj, djalli, sillet rreth e qarë si një luan vrumbullues duke kërkuar cilin mund të përpi. Por dëgjoni se çfarë thot, ati kundështojni, të patundur në besim, sepse dini se të njëjtat vuajtje po i heqen vëllezërit tuaj në përbot. Dhe tani dëgjoni vargun 10, unë do t'ju a them pas pak pse duhet ta dëgjoni. Mbasi ju të keni vuajtur për pak kohë, vini re se çfarë thot, për pak kohë. Dikush thot, mirë po, por kjo ka vazhduar për 8 vite, 10 vite ose 20 vite në jetën time. Ai thot, për pak kohë. Koha jo nuk është e njëjtë me atë të Perëndis. Mbasi ju të keni vuajtur për pak kohë dhe Perëndia i çdo hiri që na thirri në lavdinë e tij të përjetshme në Krishtin Jezus, ai vet ju bëft të përsosur, ju mbështest, ju forcoft dhe ju themeloft. Pra, kur mendojmë se si punon Perëndia dhe se si vepron, e kështu me radhë, shpeshherë unë mendoj për pyetjen e parë që është Perëndi, pse e ke lejuar këtë që të ndodhë. Por nuk është kjo pyetje më e rëndësishme. Dhe kështu, ajo që dua që të bëni këtë ditë është kjo pyetje thjesht. Kur ne nuk kuptojmë pse, atëherë çfarë? Shumë herë ne nuk e kuptojmë pse, mbase shumë herë nëse dikush më pyet pse mendon se të ndodhi kjo gjë, këtë do t'ua them pas pak. Por shumicën e kohës nuk mund ta kuptojmë pse. Dhe Perëndia nuk kërkon që ne ta kuptojmë arsyen, por Perëndia do që ne të kuptojmë se kur ndodh diçka dhe ne nuk e dim arsyen pse, ne duhet të reagojmë në mënyrën e duhur, sepse mënyra se si unë reagoj do ta bëj vuajtjen time të vlefshme ose të pavlefshme. Nëse unë nuk reagoj siç duhet, atëherë do të humbas një mundësi mahnitse bekimi. Nëse reagoj në mënyrën e duhur, unë mund ta pyes atë se çfarë ka në mendje. Por besimi im, siguria ime, dorëzimi im, nënshtrimi im duhet absolutisht të mbizotroj të gjitha këto pyetje që mund të kem. Dhe mendoni për këtë gjë, Perëndia nuk është i detyruar të na tregoj arsyen. Ai nuk premton të na e thot arsyen, sepse ai thot mendimet e mia janë më të larta se mendimet tuaja. Ndaj thjesht mund ta mbani shnim. Ka disa gjëra për të cilët ai nuk do të na e thot arsyen. Për shumë gjëra do ta bëj, po për disa të tjera nuk do ta bëj. Nuk është përgjegjësia e tij të më tregojë mua arsyen pse i ka lejuar ato gjëra të ndodhin në jetën time. Por është reagimi im ai që do të më jap privilegjin që ose të rriten përmes asaj situate ose nëse e mendoni mirë, pse ta çojm dëm dhimbjen? Pse ta çojm dëm pikëllimin? Pse ta çojm dëm lëndimin? Nëse unë nuk rritem përmes lëndimit, dhimbjes, pikëllimit dhe zhgënjimit tim, nëse nuk rritem përmes tyre, atëherë ato çojn dëm. Dhe mendoni për këtë. Pse ta çojm dëm kohën e lëndimit, dhimbjes, pikëllimit, qoftë ai financiar apo fizik apo emocional? Pse ta çojm dëm gjithatë kohë dhe të mos fitojm prej saj? Ndërkohë që mund të fitojm nga çdo lëndim, barë dhe sprovë. Tani, disa kohë më parë, unë po ecja në për shtëpinë time si që bëj normalisht, dhe u pengova e rash, nuk e di se si mund gatruan këmbët me njëra tjetrën. Dhe ishe i shtrirë për tokë, dhe ajo që ndodhë është
që kur pengosh në atë mënyrë, ekziston një mungesë e shkurtër absolute e vetëdijes. Shpejt, por pa pritur ti di që diçka ka ndodhur dhe je vetëdijshëm për atë që ka ndodhur. Isha e shtrirë për tokë dhe mund të them saktësisht se çfarë mendova. Sot është për të qeshur, por atë ditë nuk ishte. Dhe kështu unë pyeta, Zot, çfarë ke ndër mend të bësh? Ky ishte reagimi im i parë. Çfarë ke ndër mend të bësh? Në fakt, ai kishte një plan që shumë shpejt e hipja në një ambulancë dhe mund t'ju tregoj se sa shumë herë jam bekuar gjatë kësaj kohe të dhimbshme. Dy zonja që erdhën të më merrnin me ambulancë thanë, "Doktor Stelin, çfarë po bën ti këtu?" Nuk e di. Dhe ato ishin shumë të sjellshme dhe të mira dhe më folën gjatë gjithë rrugës për në spital dhe ajo që të them është kjo. Kudo që unë shkoja pas një përjashtim, dikush është bekuar nga shërbesa jo. Dhe të tani ato kishin një mundësi nga perspektive tyre që të më bekonin mua dhe pa tjetër që bën. Dhe kështu, unë theva legenin në disa vende dhe dëmtova shpatullën, po ashtu edhe gjurin e të tjera, por nuk pati asnjë ndërhyrje kirurgjikale. Zoti më la të bija, por mund të më kishte lënë të godisje kokën dhe gjëra të tjera. Kështu, kisha disa gjëra për të qenë mirënjohës, megjithëse kisha dhimbje dhe falenderoj Perëndin. Por pyetja e parë ishte, Zot, çfarë ke ndërmend të bësh? Sepse kjo ishte bindja ime personale, shumë miq nuk binin dakord. Bindja ime personale është që nëse po ecën në frymën e Perëndis, nuk ka asnjë rastësi. Perëndia është në kontroll të jetës tënde, ai e di se çfarë ka në mendje, ai nuk premton të të jap përgjigje, por Perëndia premton të jetë me ty. Unë mund të isha rrëzuar 12 cm më tutje dhe të kisha goditur kokën në një karrige që ishte si stolat e kishës, të cilën unë e përdorja për të ulur në kishën e vjetër. Unë isha vetëm 12 cm larg, ngrita krahun dhe ruaj të kokën. Kështu isha mirënjohës për shumë gjëra. Por reagimi i parë ishte, Zot, çfarë ke ndërmend të bësh? Dhe mendoj se ky është reagimi gjithkujt kur diçka ndodh. Çfarë ke ndërmend të bësh? Jo çfarë kam bërë, çfarë është kjo, por Perëndi, çfarë ke ndërmend të bësh? Më pas unë e mora veten, unë ngrita, fillova të adhuroj atë dhe ta falenderoja për atë që mund të kishte ndodhur. Dhe e dija që Perëndia kishte një qëllim. Sepse Zoti nuk mendoi që lejon të kalojmë përmes vështirësive, me fjalë të tjera ai nuk është atje lart duke thënë ti merr këtë, ti merr atë. Ai është në proces për të bërë diçka të mirë në jetën tuaj. Dhe a e dini, do t'ju tregoj diçka. Një nga gjërat e mira për mua është kjo. Unë kam studiuar fjalën e Perëndis për mjaft kohë. Për të ditur se çfarë të pres në situata dhe rrethana të caktuar. Do të thënë, unë e dija që Perëndia e kishte diçka në mendje, edhe pse nuk më pëlqeu ajo që po ndodhte. Edhe pse unë e dija se do të humbisja ca gjëra të këndshme. Dhe nuk e dija që do të humbisja gjithçka, por e dija që Perëndia më kishte ndalur për një arsye. Tani mbani mend këtë gjë. Kur Perëndia na ndalone, ai na ndalone për një arsye të caktuar. Ndaj unë fillova të pyesje Zot, çfarë je duke më thënë? Sepse dija që ai më kishte ndaluar, pasi kisha gjithë ato plane, dhe ishin të gjitha plane të mira, ai më ndaloi më një herë. Unë nuk do t'ju them gjithçka që ai më tha. Gjëja më e rëndësishme që më tha ishte 5 javë më pas. Por shumë shpejt, ai më ndaloi dhe tha, ti duhet ngadalsosh. Ti duhet ngadalsosh. Në fakt, nuk mendoj se po lëvizja shumë shpejt atë mëngjes. Por nuk ishte kjo çështja. Çështja ishte, unë kisha lëvizur shpejt gjithë jetën time dhe unë nuk e kisha kuptuar atë. Por u deshëm 5 javë para se ai të thoshte, kjo është arsyeja pse të ndala. Koha ime nuk u çua dëm as pak. Sepse unë pata mundësin të dëshmoja shumë njerëzve që ishin duke ndërruar turnin e punës dhe bisedoja me ta për gjysmën e natës për Zotin sa herë që kisha mundësin. Dhe edhe në mes të dhimbjes kishte shumë gjëra të mira që Perëndia kishte nisur. Prandaj unë mund të them falenderit Zot. Faleminderit, faleminderit. Në çastin që unë rash, e dija që Zoti kishte diçka në mendje. Shumë njerëz nuk janë dakord me këtë. Dikush thot, ti po më thua që nuk ka rastësi, nëse je biri Perëndis, duke ecur në vullnetin e ti dhe në rrugën e ti,
Jo. Sepse nëse ka diçka që Bibla thot, është që unë po ecim në dashurinë e tij, nën kujdesin e tij, nën drejtimin e tij hyjnor, nën mbrojtjen e tij, nën sigurinë e tij. Nëse kjo është e vërtetë, si mund të ketë rastësi? Nga pikpamja njerëzore, dikush mund të thotë, po, ti thjesht u pengove dhe re. Në fakt, kjo është e vërtetë, nga pikpamja njerëzore, por faleminderit Zotit, që nuk u ndala me aq, por e pyet atë Zot çfarë ke ndër mend të bësh. E dini çfarë? Zoti është ende i mirë, pavarësisht çdo gjë. Dhe pyetja e parë me të cilën edhe nisëm ne, nuk duhet jetë, Zot pse lejove të ndodhte kjo, por si duhet të reagoj unë ndaj gjithë kësaj? Ndaj, unë do t'ju jap 2 ose 3 vargje nga shkrimi dhe dua të sigurohem që do t'i mbani shënim. Me një herë, mbani mend që kur ndodh diçka, mendimi juaj i parë duhet jetë që jeni bijë të Perëndis dhe që ai po kujdeset për ju. Nuk ka fare rëndësi se çfarë ndodh. Kjo, dëgjoni, kjo nuk vjen dhe ikën. Ju mund ta ndjeni praninë e Perëndis ose mund të mos e ndjeni praninë e tij, por nëse jeni bijë të Perëndis, ai e di se çfarë po ndodh dhe e di saktësisht se ku ju jeni në planin dhe qëllimin e tij për jetën tuaj. Gjëja e dytë, mënyra si duhet të reagojmë është kjo. Menjëherë, ne duhet të kujtojmë atë që Zoti thotë. Unë jam gjithmonë me ju, gjithmonë. Pra e di që ai është me mua, e di që ai është i pranishëm, e di që ai është atje, unë jam në praninë e tij, ju jeni në praninë e tij, pavarësisht se çfarë ndodh, ju jeni në praninë e Perëndis. Pra ai e di çfarë po ndodh. Dhe ne duhet ta kujtojmë dhe ta mbajmë mend këtë gjë. Me fjalë të tjera, mendimi ynë i parë nuk duhet të jenë gjëra nga më të ndryshme, por duhet të jetë gjithçka për Perëndin. Të falenderoj atë që jam në praninë tënde, faleminderit, ti e di se çfarë po bën dhe e di arsyen pse e lejon këtë gjë. Dhe mbani mend, ai tha nuk do të lë, nuk do të braktis. Faleminderit atë, ti the nuk do të më lësh, as nuk do të më braktisësh. Ndaj, kjo që po kaloje e di që po e kaloje këtë në praninë tënde, në sytë e tu, në vullnetin tënd lejues. Dhe nuk duhet ta harroni këtë gjë. Çfarëdo që po ndodh është para syve të tij, në praninë e tij dhe në vullnetin e tij lejues. Ai po e lejon atë të ndodh, pavarësisht çdo gjëje. Dhe sigurisht patjetër, pranoni faktin që cilado qoftë arsyeja, ai po e bën atë gjë me disa qëllime hyjnore. Do të thonë ai ka një qëllim. Kjo nuk është rastësi. Ai ka një qëllim. Unë e di që ai është me mua, unë e di që ai e njeh zemrën time. Ai tha nuk do të më lëre, nuk do të më braktisë dhe prandaj Perëndi duhet të ketë një qëllim për këtë. Dhe unë do të besoj ty në çfarëdo që të jetë. Dhe më pas falenderojeni atë. Ju thoni, a mund ta besosh me të vërtetë atë për këto gjëra? Po, ju mundeni. Sepse ai do t'ju tregojë diçka për të cilin do t'jeni mirënjohës. Unë mund të jem mirënjohës që nuk rash nga shkallët. Unë mund të jem mirënjohës që nuk u pengova dhe rash duke lënduar dikë tjetër. Mund të jem mirënjohës që nuk kisha i pavetëdijshëm. Unë mund të kisha rënë pa ndjenjë. Dhe të qëndroj atje derisa dikush të më gjente. Dëgjoni këtë. E para e Thesalonikësve kapitulli 5 vargu 18. Dëgjoni se çfarë thot ai. Në gjithçka falenderoni, sepse i tillë është vullneti i Perëndis në Krishtin Jezus për ju. Sepse do të ketë diçka dhe unë sapo përmenda disa gjëra për të cilat mund të jemi mirënjohës. Për atë që po ndodh në jetën tuaj, ju mund të jeni mirënjohës. Dhe kështu, japse unë ju them javë pas javë, ju duhet ta filloni ditën me fjalën e Perëndis. Është si mjet mbrojtje, sepse Satani mund t'ju godas në një mënyrë në një tjetër, ose ju do të kaloni sprova dhe lëndime. Por, nëse fjala e Perëndis është në mendjen tuaj, në buzët tuaja, në zemrën tuaj, në frymën tuaj, me një herë, Perëndia do t'ju sjellë në mendje. Ai thot këtë, në gjithçka falenderoni në Krishtin Jezus. Një varg i dytë që mendova dhe që më kujtua, unë mendova për Zot. Dhe unë jam gjithnjë duke menduar ja se çfarë u predikoj të tjerëve. Çfarë thot ai tek Romakëve 8:28? Perëndia bën që të gjitha gjëra të bashkëveprojnë për mirë, për ata që janë të thirrur sipas qëllimit të tij. Pra, dëgjoni, kur ju keni fjalën e Perëndis në zemrën tuaj, ja se çfarë do të ndodh. Fryma e shenjtë e Perëndis do t'u sjell juve në mendje atë që duhet të kujtoni në ato çaste.
Dhe kështu, këto vargje më erdhën në mendje. Unë duhet të falenderoj për gjithçka. Ti se çfarë po ndjej, unë do të ofroj falënderimet e mia. Ti the se ke gjithnjë një qëllim, ti do të bësh që të jetë për të mirën time, unë nuk e di se çfarë është. Unë do të falenderoj Perëndi sido që ti. Dhe tani unë dua të kthehem tek vargjet e fillimit këtu, në vargun 10 tek e para Pietrit kapitulli 5. Mbasi ju të keni vuajtur për pak kohë. Ju thoni, "Por sa është pak kohë?" Unë nuk e di përgjigjen e kësaj. Mbasi të keni vuajtur për pak kohë, Perëndia i çdo hiri. Dgjoni, Perëndia i çdo hiri që na thirri në lavdinë e tij të përjetshme në Krishtin Jezus. Po flasim për të Krishterin. Dgjoni me kujdes, ai vetë, jo dikush tjetër, por ai vetë do të bëj katër gjëra në jetën tuaj. Ty bëj të përsosur, ty mbështes, ty forcoj dhe ty themeloj. Dhe kështu, çfarë është duke thënë ai për gjithë këtë? Ai po thot këtë gjë. Ai po thot, diçka e mirë do të ndodh. Perëndia do të bëj diçka të mirë në jetën tuaj. Çfarë bën ai? Ai përdor katër fjalë të ndryshme për të thënë. Ja se çfarë do të bëj Perëndia. Ai do të përsos, ai do të plotësoj diçka që ai ka pasur në mendje për ju. Ai do t'ju themeloj juve, ai do t'ju forcoj ju. Do me thënë, dëgjoni këtu. Çdo sprovë që vjen në jetën tonë, unë dhe ju nuk duhet ta mbyllim ashtu si që nisëm. Do të na forcoj, do të na themeloj, do të na përsos dhe do të na bëj të plot. Kto janë gjërat që Perëndia do të bëjë në jetën tuaj. Dhe kështu, kur unë mendoj për këtë, atëherë kuptoj që unë mund ta falenderoj atë për këtë, sepse çfarë po bën ai është që po shpalos bullnetin, qëllimin dhe planin e tij. Dhe dikush më pyeti mua, në fakt disa njerëz më kanë pyetur, ti nuk do ta bëje sërish këtë apo jo? Nëse do të kisha të njëjtat rezultate, po. Nëse do të kisha të njëjtat rezultate, po. A më pëlqen kjo gjë? Jo. Dhe mendoj se nata më e keqe ishte në një spital kur po shikoja një mur që ishte shumë pranë dhe ishte ora 2 e mëngjesit dhe djalli ishte atje, natyrisht, duke thënë, pa shije veten tani. Shije veten tani. Mund të mos ecësh më kurrë. Kujt të intereson tani? Më pas kuptova. Satan? Harroje, sepse nuk i e ti ai që unë po ndjek. Dhe Perëndia thjesht filloi të më kujtonte vargje nga shkrimi. Vargje që janë shumë të thjeshta, që të falenderoja për çdo gjë. Dëgjoni, pas 4-5 vargjesh, e dini çfarë? Muri nuk ishte edhe aq afër dhe dhoma nuk ishte aq e errët, sepse Perëndia ishte aty. Kjo është arsyeja. Pra, e gjithë kjo varet nga marrëdhënia juaj me Perëndin. Nëse nuk e keni besuar atë si shpëtimtar, mendoni për këtë gjë. Ju duhet të kaloni vetë përmes provave, lëndimeve dhe barrave. Miqtë tuaj mund t'ju ndihmojnë deri diku, por jo plotësisht. Ata nuk mund të bëjnë asgjë siç mund të bëjnë këto 3 ose 4 vargje. Në gjithçka falenderoni Perëndin. Perëndia bën që të gjitha gjërat të bashkëveprojnë për të mirë. E dija që ai do të bënte që diçka e mirë të dilte nga kjo. A e largoj kjo dhimbjen? Jo. Por më bëri të sigurt për këtë. Ka një kufizim për këtë. Dhe Perëndia vendos një kufi për çdo sprov, për çdo lëndim dhe për çdo barr. Ne thjesht duhet të reagojmë në mënyrën e duhur. Ndaj, këtë ditë dua t'ju them këtë, nëse se keni pranuar Jezusin si shpëtimtar, ju do të kaloni vështirësi, mundime dhe dhimbje. Dhe kjo është bota ku unë dhe ju jetojmë. Mendoni për këtë. Llojin e botës në të cilën jetojmë. Jo vetëm kaq, por thoni po nuk mendoj që domosdoshmërisht kjo do të më ndodhë mua. Nëse nuk jeni të shpëtuar, le të shpresojmë që të ndodhë, sepse kjo do t'ju çojë te Jezusi. Çfarëdo që nevojitet për t'ju çuar te Perëndia, është e mirë, pavarësisht se çfarë mund të jetë. Ose nëse jeni një besimtar këtë ditë dhe keni qenë duke kaluar vështirësi, mundime dhe dhimbje dhe keni diskutuar me Perëndin për këtë dhe i keni bërë shumë pyetje atij, mbase duhet thjesht të mbani shënime dhe të rilexoni vetë. Dhe gjithashtu punoni me ato 2-3 vargje, tani më dëgjoni. Fjala e Perëndis është simboloi për ne, pavarësisht se sa të zjarta. Të zjarta dhe të nxehta të jenë provat, fjala e Perëndis është si një buroj. Unë nuk do të lë ty as nuk do të braktis. Unë do të bëj që kjo të kthehet për diçka të mirë. Unë po ndërtoj forcën në jetën tuaj. Unë po ndërtoj sigurinë në jetën tuaj. Dhe unë po ndërtoj dhe themeloj besimin tuaj. Perëndia ka gjithmonë diçka të mirë kur i besojmë atij. Në fakt, nëse ju se keni pranuar kurrë Jezusin si shpëtimtar, asgjë nga këto nuk bën punë.
Nuk mund ta keni praninë e Perëndis, nuk mund ta keni fuqinë e tij, nuk mund të keni asgjë nga këto. Ndaj është e rëndësishme që më së pari të dini që një nga këto ditë do të vdisni dhe do të takoni Perëndin e plotfuqishëm. Ju duhet të jeni gati. Ai thotë se është saktuar që njeriu të vdesë një herë dhe më pas vjen gjyqi. Kjo është fjala e Perëndisë gjallë. Ju duhet të jeni gati. Dhe ju bëheni gati duke pranuar Jezusin si shpëtimtarin tuaj personal, duke besuar atë që ai bëri në kryq shlyerjen për mëkatet tuaja, faljen e mëkateve tuaja, e shkroi emrin tuaj në librin e jetës së qengjit dhe ju bëri gati. Nëse ai e thret emrin tuaj sot, a do të jeni ju gati të takoni Perëndin që ju krijoi dhe të cilit do të jepni llogari për jetën tuaj? Mund ta bëni duke kërkuar Jezus Krishti t'ju falë mëkatet tuaja, mbështetur tek vdekja e tij në kryq, duke ia dorëzuar jetën tuaj e tij dhe duke lënë atë të fillojë të jetë drejtuesi. Ndihma juaj, Perëndia juaj për të gjithë ditët e jetës suaj. Dhe kjo është lutja ime për ju. Uat, ne të falenderojmë dhe të adhurojmë që na ke dhënë fjalën tënde për ta mbajtur në zemrat tona, në mendjet tona dhe ta zbatojmë në çdo rrethant të jetës, me qëllim që të mos pyesim pse, por të shkojmë përtej kësaj dhe të falenderojmë ty, të ta adhurojmë ty, sepse ti di më shumë se ne dhe se atë që ti e lejon në jetën tonë, ti synon ta kthesh për të mirën tonë në çdo rast. Na jep zemra që dëgjojnë, vullnet në nënshtrues, fryma të dorëzuara, me qëllim që çdo gjë që ti kërkon të arrish, ne ta lejojmë të ndodhë. Ne lutemi në emrin e Jezus Krishtit. Amen.